Përshëndetje fëmijë. Un jam Olta. Materialet tona mund t'i ndiqni edhe në kanalin e programit fytyrues të fëmijëve në YouTube. Prandaj mos harroni ta klikoni butonin subscribe. Diçka jashtëzakonshme është duke ndodhur. Interneti më i mirë ndajherë. Më i miri për gaming. Telkos ju sjell kanalet televizive dhe shërbime interneti me vetëm për 11.50 euro. Përshëndetje. Mirë se keni ardhur. Un jam Hatice Bajgora Recepi, zyrtare e Depos së Librit në Bibliotekën Kombëtare të Kosovës. Kam dhënë që jam punëtore kësaj biblioteke, Biblioteka Kombëtare e Kosovës, e cila është institucioni më i madh në bibliotekar në Kosovë. Ky institucion ka për qëllim grumbullimin, ruajtjen dhe të gjitha komplet çka janë libra, dorëshkrime, do me thonë ruajtjen e trashëgimis intelektuale të Kosovës. Ky objekt për është 16.500 metra, është katror. Në këtë objekt janë salat e leximit, të cilat në katin e parë janë dy salat leximit. Këtu është për 400 lexues. Në katin e dytë është sala e periodikut, ndërsa në katin e tretë gjenden sallat e punëtorëve shkencor dhe kabinetet. Të studentat kanë mundësi regjistrimi të studentave 12 euro kushton viti, për një vetë 12 euro pra është pagesa, dhe këtu regjistrohen, pasta e vojnë porosin e libri që këtu kolegët këtu ku janë. Porosia librit bëhet në dy mënyra, është në mënyrë online, edhe bëhet në mënyrë të reversit që plotësohet. Për online është që bëhet porosia pak ma shpejt. Kjo tjetra që bëhet ma në revesa dhe pak ma procedurë nga dalëshmë është. Tani do të shkojmë në depot e librit. Tu si që të cakëm me atë kolegën lartë që ishte, këtu në dërgon porosinë kjo kolegja, me shport, vjen këtu, edhe në marrën porosin, e marrën porosin dhe qesim këtu. Atëherën porosia dërgohet lartë dhe merret kërkesa e lexuesit. Këtu i kemi skedart, për para kanë qenë në mënyrë manuale, tash kërkimi i librit, tash është në mënyrë digitale, po dhe kjo ekziston. Në këtë depo, fillon prej librit parë, e deri të numri 179.999. Të 188.000 fillon depoja 2. Libri Fëmi të dashur, desha të ju them se libri i par, libri më i vjetër në bibliotekën kombëtare, është libri Historie Skënderbeut, Marim Barletit. Kjo është në gjuhë jo shqipe, dërsa në libri në gjuhën shqipe, libri më i vjetër i cili ekziston në bibliotekën kombëtare, është Meshari Gjëmbuzukut. Cilin vet është i botuar libri i Skënderbeut? Pra, si që cika dhe më herët, libri më i vjetër i Bibliotekës Kombëtare të Kosovës, Pjetër Bogdani, i cili gjindet në bibliotekë, është libri Historie Skënderbeut, nga Marim Barleti, i vitit 1533. Si e gjeni librin të cilin e kërkojnë studentat? Në librin e gjejmë studentat kur e kërkojnë në bazë të numrit të signaturës. Numri signaturës është për shembull që ky. Ky është 5 shifror, 12, 159, fraksion 105.
Në basë që ti numri në e gjim, ja dërgojmë librin studentit, mirë po, pambarësisht lexuesit. Mirë po, edhe kure shkarkojmë librin, na vetëm me qitë libër, me qitë numër të signaturës, e dim vendin ku duhet me vendosa dhe ku duhet me marë vetëm basë që ti numri të signaturës. A ka libra tjerë përveç gjuhës Shqipe? Libra ka edhe në gjuhë tjera edhe në gjuhën Shqipe. Ne e dim se kemi qenë në okupimin e okupatorit sërb, pra libra të hershme, në viteve të më hershme janë në gjuhën sërbër kroate. Pastaj kemi edhe gjuhë të huja, gjermane, angleze, edhe gjuhën Shqipe sidomos kemi edhe ma shumë libra. Si pasurohet biblioteka me këto libra? Pyetje shumë e vend. Biblioteka Kombëtare e Kosovës pasurohet në disa mënyra me libra. Mënyra e parë për ta tregoj është çdo shtëpi botuese e cila boton libra është e detyruar t'i japë bibliotekës kombëtare 5 ekzemplar. Pra janë të detyrueshëm. Pastaj Ministria e Kulturës ndon një fond të saktuar për blerjen e librave, pastaj kemi edhe donacione të ndryshme të librave dhe kështu me radhë. Tani dashta edhe me ju tregu deri te cili numër kemi arrit ne shifra e fundit e librit i cili është ardhur në depot e librit është 290773. Tani do t'ju dërgoj juve. Pra numri i signaturës është 290773. Mirë po, nëse llogarisim na çdo signaturë ka 3 ekzemplar, 5, ndodhe dhe koleksione janë të librit, atëherë me miliona libra gjinda në Bibliotekën Kombëtare të Kosovës. Tashti po vazhdojmë të depoja dytë e Bibliotekës Kombëtare. Si që ceka, edhe ma herët kur bisedum, të 192.799 përfundon depoja parë. 192.810 vazhdon depoja dytë. Që këtë fëmi të dashur, që qëne, kjo është libri i fundit i cili na ka arrit 290.733. Në çdo depo të librit, pra si shihet e kemi edhe transporteri, në mënyrë që më të letë për t'i bartur librat, mos me dërgu më lartë. Ja, pra, kjo është porta shkon direkt, ajo kolegja të zyrtarja porosisë të librit që ishit ma herët, edhe shërbehet lexuesi. Faleminderit edhe për juve, kisha kënaqësin të ju tregoj për këtë institucion shumë të madh të Kosovës. Shpresoj se ju ka pëlqyer kjo video, e për të tjera si kjo mos harroni e regjistroni në kanalin tonë në YouTube. Diçka jashtëzakonshme është duke ndodhur. Interneti më i mirë ndonjëherë. Më i miri për gaming. Telkos ju sjell kanalet televizive dhe shërbime interneti me vetëm për 11.50 euro.